Edi Rama vazhdon të bëj sikur nuk dëgjon dhe nuk shikon që kandidatët që ofroi shqiptarëve me 30 qershor janë kontingjent burgjesh dhe njësoj si ai vet janë përfaqësues të padenj për një shoqëri që kërkon të zhvillojë vlerat dhe standardet europiane. Edi Rama hesht prej disa ditësh në përpjekje për të shpëtuar me makinacione dhe manovrat pista kandidatin e tij të Vorës, Agim Kajmaku, i cili ka llogari të hapura me drejtsinë greke dhe duhet të jap menjëherë dorëheqjen dhe të paguajë para drejtësisë shqiptare dhe greke për krimet e tij. Rasti Agim Kajmakut është rasti i dytë brenda një muaji që Partia Demokratike po denoncon me fakte dhe dokumenta se kandidatët e Edi Ramës për kryetar bashkie kanë kryer krime dhe i kanë fshehur ato. Me heshtjen prej fajtori, Edi Rama provoi se është i pafuqishëm të përballet me të vërtetën dhe se vetëm bashkëpunimi me krimin është mekanizmi i vetëm që i siguron atij pushtet. Në 6 vjet të drejtimit vendit, Edi Rama u provua si kryeministri që promovoi në politik dhe në administratën publike mbi 300 persona me precedent kriminal, nga vrasës dhe përdhunues, tek trafikantët e drogës dhe trafikantët e grave dhe vajzave. Edi Rama po provohet dita ditës që nuk heq dorë nga projekti i tij për bashkëqeverisjen me krimin. Edi Rama hesht, megjithëse ka marr informacion të plot se Agim Kajmaku, alias Jorgo Toto, ka mashtruar me formularin e dekriminalizimit, sepse është një person me precedent penal dhe sipas ligjit nuk mund të shtrojë asnjë funksion publik përfshirë atë të kryetarit të bashkisë. Por kjo për Edi Ramën nuk përbën problem, përsa ko Jorgo i Vorës i siguron pushtet. Ndiqeni se si mburreshin Edi Rama dhe Belinda Balluku me Jorgon e tyre 3 ditë përpara se të merrnin me dhunë dhe në një proces të palishëm dhe antikushtetues bashkinë e Vorës. Gimi nuk është doktor shkencash, Gimi është si puna ime. Dhe pas Gimin që është kokfort, e për kokfort i e bje grupi mirë këtu, ne. Agim Kajmaku është njëri prej jush dhe që ju e njihni mirë. Agim Kajmaku është personi i dur që duhet votuar. Gimi nuk është... Përveç se një grup që me kokfortësi duan të mbaj një pushtet të palishëm, me kokfortësi vazhdojnë të vjedhin çdo ditë, këto janë vërtet një grup, por në kuptimin penal të fjalës. Këta janë një grup i strukturuar kriminal që meritojnë të shkojnë pas hekurave të burgut dhe jo të drejtojnë qeverinë, ministrit apo bashkitë. Edi Rama është kryeministër dhe pozicioni shtetëror i mundson verifikimin e të dhënave për çdo person brenda vetëm pak minutave. Ai nuk mund t'i bëjë shqiptarë për budallënj me propagandën e tij të dalë boje se gjoja ai nuk di gjë, se ai nuk mban përgjegjësi për të tjerët, apo se Agim Kajmaku, njësoj si Valdrim Pietri, duhet mbaj përgjegjësi individuale. Agim Kajmaku u zgjodh si kandidat për kryetar të bashkisë Vorë me firmën e Edi Ramës dhe me këmbgulin e Belinda Ballukut. Edi Rama kishte të gjitha mundësitë institucionale që të mësonte brenda pak minutash të vërtetën që dinte çdo socialist në Vorë mbi të kaluarën kriminale të Agim Kajmakut. Në fakt, Edi Rama e ka mësuar, po fshihet nga përgjegjësia me shpresën se e vërteta nuk do dalë dhe se katicat e tij të korruptuara në prokurinë e përgjithshme do ta mbrojnë. Në vend që të distancohej menjëherë nga Agim Kajmaku, Edi Rama heshti dhe urdhroi atë të mashtronte qytetarët e Vorës, duke i premtuar atij mbrojtje nga drejtësia. Media ka transmetuar për betimet e Jorgo Totos së Vorës, sa i deklaron që nuk ka asnjë problem me drejtësinë greke. Në fakt, kjo është një gënjeshtër. Gënjeshtër ishte edhe publikimi i disa ditëve më parë, ku kandidati Edi Ramës në bashkim Vorë, një lloj siç bëri Valdrim Pietri i Shkodrës, nxori dëshminë e penalitetit për të mohuar problemet me drejtësinë greke. E vërteta është se Agim Kajmaku, alias Jorgo Toto, është person me precedent të rënd kriminal. Duke qenë se prokuria e përgjithshme po e zvarrit çështjen, një lloj siç bëri me Valdrim Pietrin, për cilin akoma nuk ka asnjë përgjigje zyrtare,
Partia Demokratike po sjell sot prova autentike të dosjes penale të kandidatit Edi Ramës për bashkin Vorë. Dokumenti që është në ekran dhe dokumenti që kam përpara është vendimi prokurorisë dhe i gjykatës Janinës qeshor 2003, konkretisht 19 qeshor 2003. Sipas këtij dokumenti, rezulton se Agim Kajmaku, alias Jorgo Toto, i datëlindjes 1971, banues në Tiranë, Shqipëri, është arrestuar në flagrancë në shtetin grek, në zonën e Janinës, më datë 14 janar 2003, për veprën penale, përdorim dhe shpërndarje kartmonelash të falsifikuara. Ai është arrestuar në flagrancë duke arratisur nga territori i shtetit grek. Krimi është kryer gjatë një transakcioni për blerjen e fitanëve dhe bimëve të tjera dhe Agim Kajmaku ka përdorur identitetin e rrem Jorgo Toto me atësi Thanas dhe amësi Parashivi. Pasi është marrë në pyetje nga hetuesi paraprak dhe ka qëndruar disa ditë në burg, oficeri i policisë gjyqësore ka vendosur që hetimet ndaj tij të zhvilloheshin nën masën e sigurimit detyrim paraqitje derisa çështja t'i përcillej prokurorisë dhe gjykatës. Pasi dosja është përcjell në prokurori, prokuroria Janinës ka konstatuar se jemi përpara një krimi të nivelit të parë, shkalla më e rëndë e klasifikimit të veprave penale në shtetin grek, dhe se nga probat e administruara ka vlerësuar se rezultonte e provuar që krimi ishte kryer nga shtetasi Agim Kajmaku alias Jorgo Toto. Krimi kryer nga Agim Kajmaku alias Jorgo Toto, sipas prokurorisë greke, duhej të dënohej me jo më pak se 10 vjet burgim. Për këtë arsye, prokuroria ka urdhëruar arrestimin e tij të menjëhershëm dhe ka përcjell dosje në gjykat. Gjykata ka pranuar kërkesën e prokurorisë dhe ka vendosur arrest me burg të menjëhershëm dhe marrjen të pandehur të shtetasit Agim Kajmaku alias Jorgo Toto për falsifikim parash si dhe dërgimin e çështjes për gjykim. Vendimi i gjykatës për arrestimin e Agim Kajmakut nuk është ekzekutuar për shkak se gjatë periudhës së shqyrtimit gjyqësor, ai ishte arratisur menjëherë nga territori i shtetit grek dhe ka ardhur në Shqipëri. Ktu ka ndryshuar menjëherë edhe identitetin nga Jorgo Toto, përdorusi i parave të falsifikuara në kërkim në Greqi, në Agim Kajmaku, biznesmeni i duhur për politikën kriminale të Edi Ramës. Sipas legjislacionit penal grek, gjykata ka vendosur pezullimin e gjykimit derisa ky shtetas të arrestohet ose t'i gjendet një adrese sakt për t'i komunikuar akuzën. Sipas ligjit grek, në këtë lloj gjykimi, shtetasi duhet jetë vetë prezent në gjykim për shkak se bëhet fjalë për krime të rënda. Më duhet të theksoj edhe një herë se urdhri i arrestit gjykatës greke nuk është ekzekutuar pasi shtetasi Jorgo Toto nuk është gjendur në Greqi, pra i është fshehur drejtësisë. Sipas dokumentacionit zyrtar të autoriteteve greke, rezulton e provuar se shtetasi Agim Kajmaku, alias Jorgo Toto, i është shmangur drejtësisë greke për përballje me një akuzë të rëndë që parashikon të paktën 10 vjet burgim. Ai ka të paekzekutuar një masë arresti me burg dhe nuk ka marrë kurrë pafajësi mbi akuzën e ngritur nga prokuroria greke. Pra, praktikisht është edhe sot nën procedim penal nga autoritetet greke me një mas arrest në burg në fuqi. Të gjitha këto të dhëna provojnë se Agim Kajmaku është subjekt ndalimi për të ushtruar një funksion publik sipas ligjit për dekriminalizimin. Sipas ligjit për dekriminalizimin, nuk mund të kandidojnë dhe as të zgjidhen kryetar bashkie personat ndaj cilëve është marrë një mas arrestin me burg apo mas tjetër sigurimi personal në një nga vendet e Bashkimit Evropian në rastin konkret Greqi. Për këtë kategori personash, sipas ligjit dekriminalizimit, ndalimi për kandidim, zgjedhje apo ushtrim të mandatit zgjat derisa nuk ka një vendim pafajësie në favor të tyre. Ky ndalim është i vlefshëm edhe kur masa përkatëse e sigurisë personale është hequr, por ende nuk është marrë një vendim gjyqësor në lidhje me fajësinë e personit. Megjithëse është në dieni të plot të problemeve të hapura me drejtësinë greke,
Këmbgulja e Agim Kajmakut për të shkuar mashtrimit të tij deri në fund provon sa i ka mbrojtjen në nivelet më të larta të pushtetit. Me heshtjen e tij, Edi Rama provohet se është ai, mbrojtësi i Agim Kajmakut, me kandidimin e cilit provoi edhe një herë se është i lidhur në mënyrë të pasgjithshme me krimin. Partia Demokratike i kërkon organit të prokurorisë nisjen e menjëhershme të procedimit penal ndaj shtetasit Agim Kajmaku për kryerjen e krimit të falsifikimit të formularit të dekriminalizimit. Partia Demokratike i kërkon organit të prokurorisë të informojë menjëherë autoritetet lizbatuese greke se shtetasi Jorgo Toto, alias Agim Kajmaku, ka si adresë të tij të re, me bekimin dhe ndihmën e Edi Ramës, zyrën e kryetarit të bashkisë Vor. Edi Rama dhe katicat e tij të korruptuara në prokurori mund ta pengojnë apo vonojnë nxjerrjen e rezultateve zyrtare për këtë rast. Por ata nuk do ta vinë kurrë të imponojnë Vorës dhe qytetarëve të saj nderuar një kryetar bashkie keqbërës, pjesë e botës krimit dhe një falsifikatorit provuar. Faleminderit.